Musa Xhimaj nga Dukasi i Patosit, që në moshën 6 vjeçare e deri më sot, nuk i është ndarë për kujdesjes ndaj pëllumbave. Jam shumë i apasionuar mbas tyre. 53 vjeçari, jo vetëm i ka rritur, por edhe i ka shumuar duke shtuar racat. Unë sot në shtëpi kam 5 ambiente pëllumbash, të racave të ndryshme, që i kultivoj duke parë kënaqësinë time shpirtërore. Gjatë viteve i kemi arritur, kemi kultivuar, tani me ardhen me demokracisë, filluam morëm dhe racat të tjera. Musa i tregon se momentalisht ka 450 krer pëllumbash të 6 racave të ndryshme, por ai ka arritur që të mbaj mbi 550 krer dhe 10 racat të ndryshme pëllumbash. Sot aktualisht kam 450 pëllumba, janë në 7 dhe në 10 loje racash. A i tregon se ka arritur që të shes një pëllumb deri në 2500 euro tek një shtetas nga Shijaku në Tiran, por edhe po gredec. Pëllumi i shtetë që ka da në shpime është 2500 euro. 2500 euro. E ka marë shqiptar apo i huaj? Shqiptar, shqiptar. A i thot gjithashtu se ka shumë të apasionuar pas pëllumbave, që i kanë bler dhe i kanë çuar jashtë shtetit, pasi a i ka të certifikuar dhe me numër telefoni për verifikim. Baba i dy fëmijëve na tregon se nuk ka dëshirë që këtë pasion ta trashëgoj tek djemt, pasi është një punë që të jep kënaqësi shpirtërore, por nuk të sjell të ardhurë mjaftueshëm për të jetuar.